lullëzim Basha ka një problem. Ka problemin e qartësis ose të paqartësis në raportin me Sali Berishën, ku shumica e demokratëve, pavarësisht statistikës elektorale që ka pasur shumë pozitive se Berisha, dhe është ajo që thatë ju që kemi qenë të bashkuar në atë kohë, edhe natyrisht në koalicion me LSI-n, por flasë për zgjedhjet 2021-shit, se zgjedhjet 2015-s ishim vetëm, nuk ishim me LSI-n dhe është arritur një rezultat shumë i mirë. E kishim kundër ata dhe kemi arritur një rezultat realisht shumë të mirë, shumë lart në krahasim me rezultatin që arriti koalicioni Bashk Fitojmë tani. Por Lulzim Basha e ka këtë problem, ka problemin tjetër që Sali Berisha ka krijuar një përshtypje negative të zotit Basha, e ka demonizuar atë në sytë të demokratëve, dhe nga ana tjetër kthimi i Lulzim Bashës në krye të PD-s do të bënte që ta mbante edhe më shumë Berishën, më fort Berishën në llogoren e tij, sepse Berisha jeton duke evidentuar armikun, duke u treguar militantëve armikun, dhe me Bashën e ka të thjeshtë ta bëj këtë, ta tregoj me gisht armikun. Dhe jam i bindur që ata të cilët do donin që të largoheshin nga Berisha, nëse do të jetë Basha në krye të partisë, do ta kenë të vështirë të vinë. Kjo tani varet nga Basha, nëse Basha del dhe artikulon dy element të rëndësishëm që mezi presin demokratët, një pozicionin e qartë anti Berish, por jo thjesht si retorik, se retorikën mund të ndërtosh ti duke rënë dakord me Berishën që unë do të ndërtoj këtë retorik, por le ta mbajmë ne politikën se unë të shërbej ty, ti më shërben mua e kështu me radhë, dhe bëjnë sikur zihen siç bën Berisha me Ramën, por Ramës si intereson të jetë Berisha dhe Meta të rjetën në politikë, se me ata e fiton zgjedhjet sa herë doj. Një operator i ri politik e trondit Ramën, siç trondit dhe zotin Berisha e Meta bashkandej. Po që se do të krijohet një operator politik me kredibilitet të lartë, i qartë dhe në partneritet me ndërkombëtarët. Ky duhet të jetë artikulimi i parë. Ky duhet të jetë artikulimi i parë i Bashës dhe e dyta duhet të jetë ide të fuqishme që të trondisin. Ta bëjnë elektoratin gri, edhe atë elektoratin gri tjetër që është brenda Partisë Demokratike që refuzoi të votonte, që ta besojnë. Do ta mundet ta bëj këtë gjë nëse do të kthehet, se dim. Ndoshta edhe ai është në këto dilema që unë sapo i thash. Unë nuk kam kontakte me zotin Basha, por ditë them ka që Basha brenda Partisë Demokratike e ka një network të ngritur. I cili është goxha me peshë në këtë parti ku janë një pjesë e mirë e kryetarëve të degëve, qoftë në Tiranë, qoftë në Rrethë. Ka dhe pastaj marrëdhënie personale që ka me anëtarë të tjerë të Partisë Demokratike në nivele të dyta dhe treta të Partisë Demokratike. Gjë që unë nuk e kam këtë gjë, dhe jo vetëm unë, pas një kandidat tjetër, nëse do të ketë në garë, nuk e kanë. Kur mora krahasimin e vetes, nuk thash që unë jam kandidati. Por nëse do ndodhi që këto dy faktor ta kërkojnë që unë të kandidoj, natyrisht që u sigi sfidave.